Po, ndërkohë, planet si keni? Keni plane për të zjeru apo? Tani ne thjesht u bë shtëpi për të banuar një familje. Tani gjonat erdhën kështu. Ne me kthimin nga emigrimi u bllokuan edhe ndërtimet. Na njeli shtëpia shumë me solet siç ishte. Edhe me rregullu dihet ajo që do. Nuk u ndërtimet, pse? Po sepse lam punën atje me këtë. Këtë sens, po. Me këtë sens, po. Po këtë të hipotekën e këto i keni letra e tokës apo akoma si? Po, mas 10 vjetësh e kemi morë ka një vit. Do më ju e mund zhvillohen atje. Po. Mund zhvillohen. Jo, po pys, sepse ne tashti jemi duke përgatitur një program që do ta quajmë pa tjetër do të ketë emrin, do t'i ketë malet në emër, po a paketa e maleve, a programi maleve, a fletoria e maleve. Gjithsesi për malet. Për malet. Jemi duke shku drejt finalizimit edhe do bëjmë një mbështetje të rëndësishme për gjithë këtë rrjetin e bujtinave në për male. Mbështetje financiare, jemi duke fol me dhe po e mbarojmë edhe bankat në mënyrë që bankat na mundsojnë kredi ku barën kryesore ta ketë shteti. Domethënë po bëjmë diçka të mirë. Si jemi po një dorë. Po bëjmë diçka të mirë sepse ka shumë unë marr mesazhe jo për ditë, për çdo dy ditë nga emigrant, do të kthehemi, po janë letra dhe këtë pjesën e letrave. Të ju e keni me letra? Po, ne e kemi me letra. Edhe këtë pjesën e letrave që në shumë zona nga që nuk është bërë ndarja e 7501-shit ka problem. Ne kthimin, po këtë kemi arrit. Ne, gjatë gjithë kësaj periudhe kemi arrit themat me do ta lehtësojmë këtë komplet. Pra atyre që kanë ne me vërtet e urojmë këtë gjë, sepse guri i bardh ka turizëm ushqimor, turizëm kulturor, natyror, ne gjëje që ne mungon vetëm pak vëmendja. Edhe falenderojmë Zotin që ne ka dhonë këto të mira. Edhe se erdhi momenti pse jo mos t'i shfrytëzojmë. Edhe këtë nisje. Një pyetje kam. Po du përgjigje sinqert. Kur vjen Tiranë? Sinqeriteti. Kur vjen Tiranë? Keni një kështu që thush, çam duhet atë në mal po rri këtu në këtë rrobuj apo mezi për etik është mal. Kja fundit. Kja fundit sinqerisht, edhe sepse zim me burrin shumë sepse atje ka gjona, ka të vështirë sa dush, po them sa më para tikim. Sepse është bën një ashtu këtu. Është bën një spostim i pa kontrollum gjithë drejt qytetit edhe atje është bëshatis, është edhe trishtushme se ka pak njerëz, ka shumë pak njerëz. Shiko, për fat është hap një bujtin në Gulbard. Bëshatisja e fshatave është të gjithanishme. Problemi madh se ju keni pa në Itali. Po, nuk kam. Unë po shifsha për para disa ditësh se i ndjek shumë këto arkitekturën e vjetër, të re, urbanistikën e të gjitha dhe po shifsha duke besosha do të ishte një Borgo në Itali. Borgo, si. Një fshat i vogël, që ishte një mrekulli. Edhe kishin nxjerr gjithë Borgon në shitje komplet. I bosh, edhe ishte një çmim qesharak edhe po shifsha. Pastaj filloi të lexojë edhe i kanë nxjerr shtëpinë në vërshitje, domthonë me çmime komplet qesharake vetëm që të jetonin sepse edhe bile ai Borgo që ishte me atë çmimin komplet qesharak, domthonë një çmim me blej fshat komplet me s'kishte njëri. Kurse në fshatet e tjerë, që ato që pash unë, problemi madh me ata shumë të moshuarit që janë aty dhe nuk din se si ti mbajnë të kujdesen për ta. Kështu që ky është por unë dik tjetrën që për sa i përket Shqipërisë në këtë fazë që ka hyrë, kush kthehet atje? Edhe bën këtë që keni bërë ju, i del shumë mirë llogaria me letra në dorë. Na urojnë letra në dorë, sepse ju e dini mirë se ju vini nga ndej. Se po ti ishte thjesht çështje e prindërve do kishit shku prapë atje. Problemi është
Që dakord kur I shef këto pagat kështu në pamje të parë, ata I kanë më të larta. Po të bësh llogarinë. Çfarë të vjen mbrapa pagës? Taksa, tarifa, I kemi provu se kemi ne gjitha të vitin me qera. Çmimi, qeraja. Edhe vazhdojnë të rrinë fëmijët tonë me qeraja. Në fund është patjetër më e mirë llogaria se sa po të punosh këtu për dikë tjetër.